Një nga kuzhina e Nirit, sot kam vendosur me përgatit një recetë natyrore që desha ta ndaj me juve. Është një recetë shumë efektive pa asnjë efekt anësor për shëndetin. Për çka na shërben kjo recetë, ju tregoj tani. Kjo recetë është shumë e mirë për pastrimin e mushkërive për vetëm 3 ditë. Spori për juve që keni kelboz shumë prej pirjes së duhanit, pra pastron mushkërit nga pirja e duhanit, keni kelboz, keni bronhitiz, përndryshe bronhit, kolitje thot, kolitje me kelboz që keni pra që ju mundon shumë edhe ju shtyn që të kolitini, forcon imunitetin edhe është shumë shumë e shëndetshme. Krejt çka na nevojitën janë 3 lugë të gjelës hudhra të bluara, një lugë të gjellës kurkuma që për ndryshe në Kosovë gjeni me emrin shafrani indis, gjys litre me ujë të ftoft, mandej nevojitet sheqer i kaft ose sheqer normal, 2 lugë të gjellës, si dhe 2 lugë të gjellës me gjengjefill të bluar, gjengjer që i thojnë ne i thojmë gjengjefill, dikush e thot gjengjer, këtu në Gjermani gjeni me emrin ingva. Këta janë përbërësit që na nevojitin për përgatitjen e sirupit i cili shërben pra për pastrimin e mushkërive, sidomos për duhanpirësit që ju kanë bllokuar me një fjalë që thojmë ne në gjuhën popullore, ju kanë bllokuar mushkënit krejt prej pirjes së duhanit, sikurse qynga e kaftorrit. Me një fjalë shumë thjesht edhe me e kuptueshme. Kjo është një recetë pra shumë shumë e mirë për pastrimin e mushkërive vetëm për 3 ditë. Ta shfillojna me përgatitjen. Porim një tenxhere, hedhim 500 ml me ujë të ftoftë edhe shtojna sheqerin. Ose të kaft ose normal sheqer që e përdorni në shtëpi e përzina. Edhe tash e lëm deri sa të merr vol, që të vloj pra sheqeri me ujin. Ka fillu tash me mor vol, e morim gjengjefillin, e morim kurkumën, hudrat e bluara, edhe ju vyn një limon bio që e shtrydhni pra longun. Në anën tjetër përzihet edhe sirupi. E lëm edhe 5 minuta tash të përzihet mbasi që ja kemi qit pra kurkumën, hudrat e bluara, gjengjefillin. Të vloj pra ose të zihet për 5 minuta në temperaturë prej 9, në 3 e ulim pra temperaturën. Pas minutave që është zi pra edhe sirupi, tashti sirupi është gati. E largujna tenxhirën onash. E merrni një tegull çelçit, postërt, edhe hedhim sirupin në tegull. Mandej e shtojna longun e një limoni bio, edhe e përzina, edhe longun e limonit, e mbyllim kapakun e tegullës çelçit, e lëm të ftohet edhe e lëni tegullën në frigorifer. Përdorimi bëhet kështu i këtij sirupi, me të vërtetë shumë i mirë që e bën pastrimin e mushkërive, sidomos pra për juve duhanpirësit, është natyral edhe shumë efektiv. Po ashtu për largimin e bronitizit, kolitjes e gjona tjera që i përmenda më parë. Përdorimi bëhet kështu, pra lëni tegullën çelçit në frigorifer edhe çdo ditë në mëngjes i pini nga ky sirup 2 lugë të gjellës në mëngjes, 2 lugë të gjellës në mbrëmje. Në mëngjes i pini barkun bash, pra esull, pa hongër kur gjo, 2 lugë të gjellës në mbrëmje para se me hongër dark. Për 3 ditë rresht e përdorni pra këtë recetë.
Këtë recetë isha të ndoj me juve, është shumë e nërvojshme, shumë efektive që i vynë së cilit, edhe është me përbërës natural. Juve përshëndes për zëmërsisht, ju falenderoj për çdo përgjim të recetat mija, faleminderit për përkrohin që ma bëni, nga kuzhina në i rritë ju them, diri në recetën e rovës. Miru pofshim!